Gjerolat përshëndes, pam mbritjen e presidentit në aeroport, pritjen nga presidenti Bega dhe më pas pritjen nga kryeministri Edi Rama. Si do të vazhdoj mëtej vizita Erdogan dhe çfarë ka qenë rëndësishme deri tani? Gjoj të përshëndes, vizita e ditës së sot me presidentit turk Recep Tayyip Erdogan mund të konsiderohet një vizit historike, jo vetëm për shkak të inaugurimit të xhamisë në Namazgjas, por edhe për shkak të disa marrëveshjeve të rëndësishme ekonomike, të cilat do të nënshkruhen ditën e sotme mes delegacionit turk dhe përfaqësisë shqiptare, të cilat synojnë të intensifikojnë bashkëpunimin dyparësh, i cili deri tani duhet thënë se ka qenë vëllazëror dhe mjaft i ngushtë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan mbëriti në aeroportin e Rinasit rreth 11:20 ku u prit nga zëvendës kryeministria Belinda Balluku, ministri i punëve të jashtme Igli Asani, ministri i ekonomisë, kulturës dhe inovacionit Blendi Gonxha, si dhe ministri i punëve të brendshme Ervin Hoxha. Më pas me masa të rrepta sigurie u drejtua presidencës ku zhvillua një ceremoni zyrtare që zgjati jo më shumë se 10 minuta. Më pas presidenti turk Recep Tayyip Erdogan pati dhe një takim kok më kok me homologun e tij shqiptar Bajram Begaj. Fill pas këtij momenti u drejtua kryeministrisë ku u prit nga kryeministri Edi Rama në ambientet e jashtme në tapetin e kuq i cili ndodhet pas shpinës time dhe aktualisht është duke zhvilluar një takim tet-a-tet me kryeministrin Edi Rama i cili vjen pas një tjetër takimi që kanë pasur në New York në asamblenë e përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Menjëherë pas takimit mes Ramës dhe Erdogan do të vijoj agenda me mbledhjen e këshillit të bashkëpunimit të nivelit të lartë dhe pas këti momenti do të firmosen tre marveshje të cilat shkojnë në drejtim të arsimit, bujësis dhe medias dhe do të nëshkruen nga personat kompetent nëse cilën prej delegacioneve pra të Turqis dhe të Shqipris. Më pas për çdo gjë që është diskutuar dhe dakorsuar ditën e sotme, ne do të mund të ndjekim një deklarat të përbashkët për shtyp mes kryeministrit Edi Rama dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Më pas do të ketë një drek në palatin e brigadave dhe në orën 16:50 do të startojë dhe ceremonia e inaugurimit të xhamisë Namazgjas, një investim prej rreth 30 milion euro që pritet që të ketë pjesë të saj më shumë se 5000 besimtarë. Është një investim mjaft i madh që e bën këtë xhami të konsiderohet ndër më të mëdhat në Ballkan. Me inaugurimin e xhamisë Namazgjas do të përmbyllet edhe vizita e presidentit turk në Tiranë dhe më pas ai do i drejtohet Beogradit, ku sipas mediave turke, nga ajo çfarë kemi mundur të lexojmë, do të ketë në fokus pikërisht Kosovën dhe do të lobojë për një shtensionim të situatës me Serbisë dhe Kosovës, por gjithashtu do të ketë një fjalë në forumin e bizneseve serbe dhe turke në Beograd dhe rritjen e vëllimit të transporteve mes dy vendeve. E qartë. Gjola, faleminderit për raportimin. Do të jemi sigurisht në kontakt përgjatë gjithë ditës sot me për të parë edhe më tej zhvillimet.